Jemi rikthyer në studio më një herë pas të kemi shijuar Bang Bang Orinda Huta, publikimi i saj më i fundit tashmë prezente në tregun muzikor e natyrisht do të shkojmë pas muzikës tek Genta jonë e dashur e cila është gati vjen edhe sot në mëngjeset e saj ndryshe apo jo. Në fakt po, jam shumë e kënaqur që ky mëngjes vjen kështu, plot art dhe plot muzikë të mirë. Joja ka një mikeshe jonë si e studios ashtu edhe Lidhje ve Live, sigurisht në këtë rast është koordinatore e një koncerti artistik që do të jepet të shtunën ambientet e teatrit të operës dhe baletit. Ndër të tjera këndon dhe vajza e saj, por çfarë do të ndodhë dhe pse merr kaq peshë dhe kaq rëndësi ky koncert, ne do ta shpjegojmë pak më vonë. Përtej kësaj, kam kënaqësinë që në anën time të majt, po ashtu edhe në djathtën të kem një brez artistësh që sigurisht kanë edukuar breza dhe kanë ditur të qëndrojnë skenës dhe kohës. Për shembull, Nadiezhda Porodini është pedagoge e pianos në Liceun Artistik Jordan Misja, po ashtu Alma Strazimiri mi e peshë të rëndësishme në pedagogjinë e muzikës, apo jo. Ju uroj mirëseardhjen. Faleminderit që jeni në One Morning. Faleminderit që jeni ftuat në emisionin tuaj. Punë të mbar ju uroj. Përshëndet juve, mirëmëngjes. Joy, mirëmëngjes. Faleminderit si gjithmonë shumë të këndshëm. Kam edhe Klajdin. Klajdi Karaj është nxënës në Liceun Artistik dhe është pjesë e shfaqjes. Është shumë kënaqësi të kem sot në lidhjen live të One Morning, dhe aq më tepër kaq i ri dhe sigurisht në skenë. Shumë faleminderit. Është punë e madhe, është dashur të shkojmë madhe. Po, është. Do na shpjegosh pastaj. Joy, ishte ideja jote? Atë pikë së parë njëherë duhet të përshëndesim vajzën. Orin, sepse ajo është, si më thën, që na mblodhi sot këtu me pjesën e saj artistike dhe me punën që është bërë nga zyshat. Po fit pak më tepër për organizimin, Joy, si lindi kjo? Atëre, ideja e këtij koncerti, i cili do jetë një koncert bamirësie, me lindi gjatë një koncerti në Universitetin Kristal me dy profesoreshat, të cilën me të cilat un kam miqësi të hershme. Të dyja unë i kam parë gjithnjë shumë aktive, ato nuk flasin kur për vete, por janë dy zonja jashtëzakonisht me peshë në artin shqiptar. Dhe unë kam nderin të kem një bashkëpunim me ato dhe me teatrin e operas. Në fakt, ky koncert bëhet, organizohet e tëra, i gjithë produksioni është i imi, ideja dhe realizimi është i imi, po e gjithë puna dhe peshën e punës dhe organizimin edhe artistët i kanë sjellë të dy zonja nderuara, për të cilët unë nuk resh se falënderuari pafund. Janë të rinjtë e liceut artistik Jordan Misja, pjesë përbërëse e kësaj nate, e kësaj mbrëmje festive, duhet të thënë, apo jo, një moment promovimi për to, pse jo, për dhe një test për që në skenë, do pjes zyshat më mirë për këtë. Ne fëmijët, nxënësit, muzikantë, pianistë, këngëtarë, violinistë dhe të gjithë instrumentave, përveç se i mësojmë, i pregatisim për skemën. Dhe ky është një moment nga të shumtët që ato kanë kaluar dhe do kalojnë në të ardhmen. Është vërtet jashtëzakonisht bukur t'i shohësh nxënësit mbas një pune të madhe, të palodhur, të luajnë në skenë, të këndojnë në skenë dhe të japin kënaqësi spektatorit. E duan skenën apo jo zysh? Janë të bërë për të, është ai brumi artistik që sigurisht ju e lëvroni e kultivoni hap pas hapi. Sigurisht. E duan skenën, përpiqen shumë të jenë gjithmonë e më mirë, me arritje gjithmonë e më të mëdha. Është e vështirë të përballesh me spektatorin, të japësh maksimumin, por unë mendoj që këto koncerte kur janë hap pas hapi janë të përhershme dhe janë si vazhdimësi e një pune shumë të madhe. Janë jashtëzakonisht të bukura dhe fëmijët ndihen gjithmonë e më mirë. Patjetër. Gjithashtu më parë këndvështrimin tuaj dhe sigurisht një shpërblim për punën tuaj, dalja e tyre në skenë e sa hershme apo jo, si ndjeheni ju? Ne dhe kemi vite që bashkëpunojmë me profesor Shnadin. Unë kam fatin që i mbirë të punoj me Shnadin prej 10 vitesh, e më shumë do shta. Kjo është një punë që ne e bëjmë në heshtje dhe personalisht më pëlqen kjo pjesa e heshtjes, sepse flet puna me nxënësit, flasin të gjithë aktivitetet që ne me ndërvitë realizojmë me ta, është një lloj sfide që ato përballen dhe bashkë prapa tyre neve. Puna jonë, dhe jo vetëm puna jonë, sepse unë kur flasë për punë një pjesë, kjo është një pjesë e vogël e liceut artistik. Ne duhet flasim për punën e shumë pedagogëve të shquar atje që kanë bërë emër ndër vite, kanë vendosur gjurmën e tyre të pa diskutushme, dhe sot e kësaj dite ne ecim në shembull të tyre. Për shembull, frymëzimi im është Dyshnadi.
Mi është nxënëse duhet të thënë apo jo? Jo, un jam këngëtare, un kam pedagogët e mi, të cilët janë shumë të nderuar. Un jam një mikeshe e Zyshnadit, që i kam besuar timbir dhe që kam mësuar shumë më shumë akoma. Kam mësuar shumë profesionalisht. E kështu që kështu rriten nxënësit. Domethënë, e shikoj këtë skenë, se kjo nuk është herë e parë që neve organizojmë, është herë e parë që organizojmë Joyn. Joy është prind fëmijë i imi dhe 4 vite ne kemi pasur kemi kaluar pak për te, unë e shikoj këtë punën në grup dhe bashkëpunimin me prindrit e shikoj si shumë, si një pikë kyçe të rëndësishme. Aq më tepër që Joy është një God's King, do me thënë, edhe organizatore mjaft e mirë e këtyre gjërave, sepse sot po më surprizon me të gjitha ndodhit që do jenë atë natë, do me thënë. Gjë të cilat unë nuk i bëj dot. Azu Shnadit. Neve bëjmë punën në terren, kurse me organizime perfekte me Rejoj. Dhe unë jam shumë e kënaqur për këtë, sepse për te i gjërave të veshura më te përse që duhet, unë preferoj gjërat të ardhura thjeshtësisë, sepse më mirë se që përcjellin gjën, artin, punën tonë, punën e liceut artistik, ato fëmi, do me thënë, nuk ka, po sigurisht edhe organizimet të tila, edhe gjërat të tjera do të zbuloj Joy, sepse nuk është e drejtë të zbuloj unë. Mua më duken është një pjesë e dashamirësie brënda vete, sa një pjesë shpirtërore që kur shfaqe dhe kur durohet, për ditët që jetojmë, është një frymarrje më shumë. Shumë bukur e the, si të qenit pjesë e artit dhe të bërit artë, sigurisht që del mbi të gjitha vështirësi dhe problemet që kemi absolutisht. Çfarë do të kemi ne në këtë mbrëmje artistike? Çfarë do të luhet? Ka një, sigurisht një skenar? Kemi një program, nxënësit janë nxënës të kantos, student të pedagoges Alma, janë të pianos, violin dhe cello. Është një kombinim i instrumentave dhe i këngëtarve që me siguri do sjellin një emocion shumë të bukur. Edhe janë zënës nga më të mirët. Tani janë nga më të mirët, sepse ndër vite neve bëjmë shumë aktivitet artistike. Ato madje shumica e tyre janë pas një konkluzioni pune të 4 viteve apo ndoshta të 12 viteve juve që domethënë konkludoj me një diplomë të jashtëzakonshme të këtyre fëmijëve. Të paktën unë kështu e shijova e mua kështu më erdhi. Domethënë dhe këto fëmijë janë ato fëmijë që na kanë ndëruar në konkurse nacionale e internacionale, e theksoj që nuk janë të vetmit, por nuk janë dhe janë dhe ndër të paktët. Më kupton që dalin, guxojnë dhe marrin çmime deri në çmimet e mëdha të të gjithë festivalit. Domethënë që nga çmimet e para, të dyta absolute deri në çmimet e mëdha. Dhe këto janë të gjithë të nxënës që neve sot po përmendim, janë të ardhur dhe të rritur në skenë gjatë gjithë këtyre viteve në skenën edhe të përballjes së sfidës, por edhe në skenën e një koncerti dhe një kënaqësie artistike që ato ju dhurojnë prindërve të tyre dhe pedagogëve të tyre. Kjo për mua nuk është ndonjë gjë shumë e madhe, por kjo për mua nuk është pak. Unë kështu e mendoj. Përdisa e vë në skenë dhe gjallëron, ky është rasti jot, apo jo, e frymzuar nga jotbi për të bërë një gjë kaq të madhe dhe sigurisht për t'i dhënë një sens më të madh, një sens bamirësie. Më thuaj pak konkretisht çfarë do të ndodhë? Janë dy të rinj të verbër të cilët përfitojnë shumë atë që kanë fakt shpesh herë nuk jepet as në institucionet apo jo. Çfarë ndodhi Joy? Si erdhi tek ti, le të themi kjo lëvizje brendshme shpirtërore për ta konkretizuar si nga ana artistike po ashtu edhe humanitare. Unë kisha kohë që po e mendoja të bëja një recital vetëm për vajzën time Oriola Marashin, e cila studion prej 5 vitesh gati me profesoresh mezzosoprane në Alma Strazimiri. Në fakt ajo nuk është vetëm profesoresha saj, por është një njeri që i ka dhënë shumë dashuri, i ka kultivuar mirënjohjen, i ka kultivuar qetësinë, i ka kultivuar artin e qëndruarit në skenë dhe unë jam shumë e lumtur që ka punuar me Zysh Almen. Dhe me qënë se unë doja të organizoja një koncert bamirësie me Oriolen dhe ta shfaqja Orin edhe si këngëtarit muzikës klasike në të cilën ajo studion dhe për cilën në të cilën do ndërtoj të ardhmen e saj. Bashkëpunimi me Zyshnad Jezhën edhe me Zysh Almen bëri që unë ta zgjeroj këtë koncert, cilat i falenderoj dhe zgjej fjalë për t'i falendëruar aq e madhe ka qenë puna atyre. Dhe në këtë moment unë uvura në punë për këtë koncert, mos ta lëm vetëm në vazhdim në një koncerti shfaqje talentesh, por bëjmë edhe bamirësi. Dhe kjo bamirësi vjen nga dy personazhe shumë të rëndësishëm në botën e biznesit shqiptar që nuk nguruan sapo ju thash për të akorduar një siguracion jetë për një djalë të verbër që është nxënës parashkollor i shkollës së verbërve dhe është 9 vjeç e gjysëm, si dhe një paketë pushimesh në një nga pishinat e Tiranës, për cilat unë nuk po them emër se mos fusim publicitetin.
dhe presidenti i kompanisë Kristal, për cilin mendoj se nuk ka ndonjë problem ta them emrin, sepse nuk ka njerëz në Shqipëri që nuk i di bamirësitë e tij dhe shpirtin e tij human për të ndihmuar. Në këtë rast akordon një bursë prej 5 vitesh, jo pak, po prej 5 vitesh, të njërës nga studentet e Zyshalmës, që është Doljana Veliaj, të cilën ne tani po ja bëjmë publike dhe do i dorëzojmë asaj vetë nuk e di. Domethënë ky është ekskluziviteti juaj. Mirë. Janë bërë tre gjëra shumë mira nga këta biznesmen, për cilin s'kan asnjë lloj interesi, thjesht shpirt madhësia atyre dhe unë i falenderoj nga zemra, njëkohësisht falenderoj shumë pafund edhe gjithë nxënësit artistë që marrin pjesë në këtë koncert, përfshirë dhe vajzën time Orin, e cila është shumë e talentuar, por nuk më takon mua të flas, por i takon Zyshalmës, dy fjalë flas për Orin. Ndërkohë Klajdi është një nga elementet artistik që do marri pjesë dhe është tenor dhe këndon në krah të Oriolës. Shko më njëherë vëmendet e Klajdit, do afrohesh pak Klajdi? Jam shumë e kënaqur që ti në moshë kaq të re je i mirë integruar në skenë. Si është për ty, le të themi, kjo shfaqje dashmë tepër që ka edhe këtë sensin human të bamirësisë? Të dalësh në skenë, të dalësh në skenë këtë moshë është një gjë shumë e madhe, është një gjë shumë e bukur të marrësh guximin të dalësh këndosh pranë njerëzve. Çfarë pjesë ke ti në këtë rast? Ti japësh shumë dashuri njerëzve, ti tregosh talentin dhe punën që gjatë gjithë këtyre viteve që kemi zhvilluar në zyshën tonë Almas Trazimirin. Po, dhe unë jam një nxënës i zyshë Almas, jam tenor. Tenor cilësohen që në këtë moshë, dysha jo, nuk e kuptoj. Unë e kam pak të vështirë ti cilësoj në këtë moshë dhe jo vetëm unë, po njerëzit që punojnë me kujdes, domethënë duhet të lënë procesin fiziologjik të rrjedhin natyrshëm për të përcaktuar. Por djali është gati 18-19 vjeç, 19 vjeç dhe tashmë ajo është kanalizuar. Domethënë ai vjen vokali vetë, formohet dhe të drejton një pedagog të mençur e drejton vetë vokali aty ku duhet. Unë kam një fjalë të mençur nga profesori im Lukaçaj, i madhi Lukaçaj, më thoshte asgjë për dhuni vajzuke. Dhe raportet e mia me këto nxënës kanë qenë, domethënë, ndoshta pak për te pjesës profesionale, sepse sigurisht emra të shquar ka plot në Shqipëri, në bota ka plot emra të shquar, po rezultati që ju do ta shikoni, që është vërtet rezultati mirë, sepse këto nxënës më kanë nderuar kudo ku kanë shkuar. Është mjafti mirë, është mjafti kënaqshëm dhe është, dua të them, me shumë krenari që është për te moshës të tyre. Domethënë kjo është rezultat që fal jo ndoshta domethënë pjesa, sepse nuk di unë ta vlerësoj atë pjesën profesionale time, por derisa unë jam kërkim, nuk di ta vlerësoj, por them që dashuria dhe thjeshtësia dhe vërtetësia mbi të gjitha sjellin mrekullira në raport me një nxënës dhe sidomos bashkëpunimi me kolegë dhe me prindër, puna në grup. Unë jam pro kësaj. Në fakt, mirë është jesh pro kësaj, duke patur parasysh dhe rezultatet, dhe jemi gjithë pro kësaj. Çfarë synon ti të përcjellësh? Si sa zysha ti po profilizohesh dal nga dal të qeni tenor, sigurisht skena aty të pret, e pret dhe ti atë të bëheni bashkë dhe ti triumfosh. Megjithatë, një dëshirë jote e brëndshme? Shpresa që një ditë të ardhme do të prek skenat botërore, më frymëzon dhe më emocionon për ta bërë më mirë këtë gjë. Jeti një shembull, një person që do ta ndjekësh për me suksesin që ka, me mirësinë që përcjell. Mund të mos kesh, mund të shëtosh. Sërse kam ndonjë. Si është punosh me Ori? Është kënaqësi të punosh me shoqen tim Oriola Marashin. Kemi marrim. Kemi mbi 40 vjet që punojmë pranë zyshës tonë Almën. Jemi shumë të lumtur sepse zysha jonë bën shumë mirë mësimin me neve. Dhe ne na pëlqen shumë kjo gjë, ndihemi shumë rahat, shumë të lehtë. Ti përveç zërit, ke edhe një pamje që të bën vërtet të imponon atë mirësinë artistike. Kështu që uroj që ti të rritesh në të gjitha kuptimet e fjalës. Pse Zysha? Jo, them këtu që keqja kë mosha është shumë e vështirë për të punuar. Domethënë këto janë vërtet të bukur të shohësh Oriolën dhe më e bukur. Dua të flas edhe për dëndën e tjera të mia, atë sepse është edhe Matmuja Flavia, është edhe Doljana Veliaj. Domethënë këto janë një katërshe fantastike dhe unë e di çka kam menduar, madje thashë Joyt, unë i kam bërë bashk. Dhe i thashë Joyt të nxitoj unë të bëj dhe këtë koncertin tim të fundit, se gjithë më rriten ato të tjerët që do vinë, si vjetë, nuk kam më mundësi të dalë, unë e kam pasion, punon me fëmijët, e kështu që, kështu, me Klajdin e punuar kaq vite, më Orin, është knajtësi. Je knajtësi ti, po me sa duke ndihet dhe mirë njohja nga të vejshdit, po themun.
Po, duke qenë se un jam pedagoge vet, me gjithë nxënësit apo studentët e bukur, pedagogu ndihet jashtëzakonisht bukur, krenohet, ndihet mirë dhe Alma ka pasur këtë fat me Klajdin. Shumë mirë. Do të shtojmë diçka nga puna e përditshme me këta nxënës. Janë një brez i ri që sigurisht e duan skenën dhe artin, por që janë dhe shumë gjëra të tjera zyrtar në të njëjtën kohë. Jo teknologjia, apo vëmendja shkon sa ndej kthej. Si e përballoni që t'i mbani të vëmendshëm? Un mendoj që ato janë të vëmendshëm. Pasi flas për pianistët, tashti po qëndroj këtu tek nxënësit e klasës time, fillojnë të studiojnë që në moshën 6 vjeç. Dhe edukata për punën, për të qëndruar me kohë të gjatë në instrument, për të insistuar të realizoj detyrat që merë, bëhet një gjë e zakonshme. Dhe kur vjen kjo mosh, ato nuk mund të rinë dot pa instrumentin, pa studimin e instrumentit me orë të tëra, bëhet pjesë e jetës të tyre. Kjo është kënaqësi e madhe dhe arritjet janë vetëm nga një punë këmbgulëse e madhe, e vazhdueshme. Nuk e di, për kuriozitet, të gjithë kalojnë pastaj në Akademi të Arteve apo varet, profilizohet? Gjithmonë ka një konkurs për të pranuar studentë Akademisë së Arteve, kanë kritere, të gjitha degët, kanë një program të caktuar dhe studentët nxënësit tan duhet të jenë në një nivel të caktuar që të hyjnë të jenë pjesë e studimeve në Akademinë e Arteve. Gjithatë në pjesë artistike ka gëluar gjithmonë. Zyrat e dëshmojnë, por edhe ne si publik mund ta themi me shumë krenari që nuk ka munguar kur kjo dhe talente ka patur gjithmonë. Joy, hajde këtu se do të flasësh pak për organizimin. Ka më flit pak për skenarin, mbrëmja si do të jetë organizuar, çfarë do të kemi mundësi të shikojmë dhe të dëgjojmë? Është organizuar rreth 1 orë gjysmë koncert me një prezantuese me një emër të njohur. Do ndahen disa certifikata mirënjohje, gjithashtu do dhurohen edhe 3 elementet bamirësis, në të cilet do ketë personajet njohur nga Ministria Arsimit, por nuk po i themi, bëjmë të ditur emrat akoma. Është një koncert i organizuar me shumë dashuri, dhe e tillë ka, dhe titullin, me shumë dashuri për ju, sepse ne po e bëjmë me dashurin tonë, pa na nëzitur njëri, pa na detyruar njëri të bëjmë bamirësi, pa na kërkuar njëri që bëni këtë gjë ose bëni atë gjë, ne po shpalosim talentet, ndërkohë po bëjmë dhe këtë dhurat, këtë paket dhurat njerëzve në nevojë dhe i bëjmë thirrje edhe shtetit, shoqërisë, gjithë individve të ndryshëm që kanë mundësi, bëni një të mirë, sepse kjo mirë një ditë do ju shpërblehet. Kjo nuk është rasti i parë, Joy, që ju, le të themi, keni të tillë organizime me të tillë sens human, apo jo? Ka patur raste të tjera plot, jeni frymzuar ndoshta nga vajza që e keni shumë mirë me shëndet dhe me të gjitha dhe me talentin për t'i bërë kështu, për edhe moshatarët e saj të ndjehen mirë dhe të pranuar, apo jo? Faleminderit që e cilëson këtë gjë. Unë kam rreth 1 muaj gjysmë që kam nxjerrë librin tim të parë në treg dhe me shitjet e librit tim parë kam bërë dhe një koncert tjetër bamirësie, të cilin vetëm ka ndihmuar profesoresha Alma. Ma ka përgatitur vajzën e cila ka dhënë koncert. Unë mendoj që vetëm emocionet që ka ndier ajo në skenë më ka dhënë, nuk krahasohen me ato të ardhurat librit tim ndër vite. Dhe satisfaksioni që unë kam marrë atë ditë, ndoshta të i kalon çdo lloj shitje libri ose çdo lloj produkt libri ose çdo lloj vlere që mund të më japi libri mua për jetën time dhe për familjen time. Ndaj unë e theksoj me të madhe që nëse gjithë do jemi të prirur për të ndihmuar qoftë edhe një njeri vetëm, atëre jeta e njerëzve në Shqipëri do ketë një ndryshim thelbësor. Kemi pritshmëri shumë të mira nga ky koncert, apo jo? Unë dua emocionet. Them që po, neve po punojmë, tani po flisnim pak në nëzë me Zyshnadin, për të thënë diçka me zë. Jo, është e drejtë e Zyshnadit të përmëndi pak dhe nëzënsit e saj, një klasë të shkëllqyër të sajën, sepse ne folëm pak për pas liceun. Por profesor Shnadi sot nxënësit e saj i kanë në të gjithë botën, të thash nuk flet për vete, i kanë në të gjithë botën dhe i ka ndoshta në majat e saj që kanë mbaruar liceun artistik, kanë shkuar dhe kanë gjetur hapësira të ndryshme për të treguar punën e tyre, punën e saj dhe që një sakrificë e viteve të tëra dhe orëve të tëra studimi ja ka vlejtur. Tani zysha i thotë ato. Alma, e falenderoj Almën, Alma nuk pushon së folur i gjithmonë, po në bas kaq vite shpun, bas 36 vite shpun,
me siguri çdo mësues që e ka bërë këtë punë me dashuri dhe pasion, ashtu i ka rezultatet. Nuk jam e vetme, edhe në licea artistike ne kemi mësues të mrekullueshëm që kanë po këto rezultate në punën e tyre. Unë kam kënaqësi të madhe që të shtunën do t'i dëgjoj nxënësit e mi. Janë jashtëzakonisht mirë, janë shumë serioz dhe studioz, janë të talentuar gjithashtu, me vepra bravure të bukura shumë që edhe për spektatorin Ardashës do t'i ngllojnë jashtëzakonisht bukur. Po filloj të përmend Ivo Gjikën që e kam djalin e dashur Timin, është rritur në dorën time që 6 vjeç, është djali i profesore Shalmës. Luan jashtëzakonisht bukur një rapsodi list dhe unë e kam djalin tim, ashtu them. Modeli është shumë i rëndësishëm për mua. Do të vazhdoj të përmend maturantin e re Bezhani, i cili vjen në këtë koncert mbas një rezultati shumë të mirë në diplomë dhe shpresoj të ketë në të ardhmen të tilla rezultatet. Dy vajza të vitit të tretë, Dora Bakiu dhe Kristi Ivzi, po ashtu shumë të talentuara, shumë punëtore, me rezultate shumë të mira. Elis Jovani, që ka ardhur tani në klasën time dhe rezultatet i ka vërtet shumë të bukura. Marvi Beli, ky është një djalë që ka ardhur në lice artistik të vit, i këtë transferuar nga një shkollë tjetër, me një perspektivë të mrekullueshme. Dhe unë jam shumë e lumtur që nxënësit e mi janë pjesë e këtij koncerti të mrekullueshëm dhe uroj vetëm sukseset e tyre. Si që unë isha shumë e lumtur që ju e pata të gjithve në këtë lidhje live, kam përshtypjen se Klevisi po më thret, ka ardhur koha të largohet. Dua të falenderoj dhe Stelen e Klevisin, sepse janë jashtëzakonisht të mirë, njëkohësisht Nadin e Almën dhe gjithë liceistët dhe pa fund, përshëndes dhe falenderoj dhe liceun artistik, drejtorinë e shkollës, në ndrejtoreshën, të gjithë që na mundësuan këtë koncert dhe na ndihmuan, na dhan mbështetjen kryesore. Genta, në fakt, të gjitha falënderimet, po Klevis, që edhe një pyetje të fundit kam unë. Ka Klevis një pyetje. Ndoshta një sekret për Zysh Join, e cila është gjithmonë aktive. Ajo është duke shkruar në mosgaboj një libër tjetër në lidhje me një temë të rëndësishme sociale? Klevisi pyet nëse jeni në proces shkrimi të një libri tjetër? Po jam në proces shkrimi të një libri për femrat tani thuaj Klevisit dhe tek ky do e bëj promovimin e parë sepse i jeni djalë artist. Qeshi Klevisi, unë e kuptoj dhe qeshurën e tij që është shumë mirënjohëse dhe falënderuese. Klevis, falenderoj edhe unë ty, po falenderoj po ashtu edhe të gjithë miqtan që na kanë ndjekur dhe sot. Zysha që pata të ftuara Join për organizimin, Klajden dhe të gjithë ata që do të marrin pjesë në koncertin e së shtunës. Ditën e mirë. Dhuroj një përshëndetje të treja zonjave nga Ana ime dhe Estelës. Është kënaqësi. Edhe djalit Klevis për të mos e lënë mia. Djalin përshafohet ti. Kështu që është kënaqësi. Gjithsesi flasim për talentet e reja të cilat përpos shkojnë për te misionit të tyre për të promovuar. Më vjen mirë të mësoj në këtë lidhje të drejtë për drejtë që të gjitha shpenzimet apo të gjitha përfitimet financiare që do të vinë nga ky koncert do të shkojnë për njerëz në nevojë. Ka një vlerë tjetër, pra për te fakti që bëhet promovimi i talenteve dhe vlerave të të rinjve, vlera tjetër është që të gjitha përfitimet nuk janë përfitime vetjake të cilat shkojnë në duart vetëm të organizatorëve, por ka një qëllim bamirësie për të ardhur në ndihmë dhe për të ofruar vërtet aty ku nevoja her pas here i kërkon. Do të shkëputemi nga kjo lidhje që bëmë me Gentën, ishte thjesht për të nisur mbar orën e dytë transmetim tuan Morning dhe për të paraprirë bisedave të tjera plot vlerë. Në fakt në 12 qershor sigurisht që të gjithë ne kujtojmë një ditë të rëndësishme, është shpallur nga Organizata Ndërkombëtare e Punës ILO 12 qershori si dita në të cilën duhet kemi vëmendjen e plot tek fëmijët, të cilët shfrytëzohen për të punuar. Kjo do të jetë biseda që ne do të bëjmë pas pak, por shkëputeni në këto momente dhe rikthehemi.